لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا لي قولي. Allah të ndëruar, falëndrim Allah subhanahu wa ta'ala, i cili është duke na mundësuar që të vazhdojmë me ligjëratat njëra pas tjetrës. Ne jemi me pikën e radhës prej veprave të cilat të aprishin vllazërinë. Kur të flasë në këto, ne flasmi për me ruajtur shoqërinë, për me ruajtur atë dashuri që e kemi për hirtë Allah subhanahu wa ta'ala. Kjo është se si duhet të bëjmë një shoqëri ideale, një shoqëri e mirë, dhe që të jemi në të ardhën ti që do të sundojsh tokën, dhe do të udhëhecish tokën. Nëse ti nuk e ngrofësi me vllahun tënd, në din, në fe, atëherë nuk ka mundësi që ti të ecish para. Gjithë këto janë se ne si të ruajmë shoqërinë dhe si të ndërtojmë. Kjo është me rëndësi. Prej veprave të cilët të bajnë, të prishin shoqërinë, është biseda e fshehtë. Biseda e fshehtë do të thotë më undajt dy anash me bisedu të tretin me elan vetë. Allah subhanahu wa ta'ala thot, innama najwa min ash-shaytani li yahzun alladhina amanu. Biseda e fshehtë, të fshehta janë vetëm nga shejtani i mallkuar. Pse? Li yahzun alladhina amanu. Që të shtin, të mërziten, të pikëllohen ata të cilët i kanë besuar Allah subhanahu wa ta'ala. Besimtari. Në hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam kanë ardhur që bajnë ndales me bisedue dy të tretin me lan anash. Sa nga nesh kujdesmi në këtë aspekt që mos ta shqetësoj vllahun tim, mos ta mërziti vllahun tim, është shumë pak. Në hadith nga Abdullah ibn Mes'udi radhiyallahu anhu që ka ardh, thot se ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse jeni tre, mos ti flasë shoku ti dy pa prezencën e Allahut, shoku të juve treshtin. Do thot ne jemi tre, tash jemi tre persona, edhe un e krehi kët ditin, edhe i tregoj diçka e atë e lo anash. Ai nuk dëgjon çka flas un. Në realitet jemi tu tre bashk. Apo ja bën një sinjal, se tash rrynazosh sheri tjetër ka ardh. Ja bën një sinjal, i shkruaj, për shembull, ja bëj selent, që mos nihet ato ti çë, brr brr brr. A di se shejtoni vetë ta kujton të ndalja zonin, bën e ket silent, tani shkruaj. Edhe to di folin, ndërmes vete e anashkalojnë të tretin. Edhe pse vërrehet, shumë raste vërrehet. Edhe pse ti tenton dhe mendon bosh artist, kurse nuk dvorej. Kur ta shoh fërc njëni, fërc tjetri. Edhe automatikisht kuptohet se si janë marr vesh ka mes telefonit. A nuk është ashtu? E pejgamberi sallallahu alejhi wasallam mos të flasën pa të tretin, pa shokun e tyre. Fa inna dhalika yahzinuhu. Për shkak se kjo e pikllon, e mërziten këtë të tretin. Do të hadithi është i qartë. Në hadithin e Ibn Omerit radhiyallahu anhu ma thot që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse jeni tre, mos të bisedojnë bisedë të fshet këto di pa të tretin, duni thalith pa të tretin, vetëm se i labidhni, vetëm se me lejen ati, dhe do me lejen e të tretit. Pse? Se kjo është që e piklon e mërzitat. Kam një bisedë, du të flasë me një vla, jemi me atë vlajnë, ta shë shqitrieti me ne, që ka të ti thamune?
Apo ja boj. Dhe me këshirë telefoni se të kam shkruajt diçka, ai se njën, ja ose a kupton? Ose kurse pepi sokin ja lun sinin pak dil jashtë. Apo, këto janë këtë. Unë edhe ti, ndoshta se vërrejmë. Ai, Rabbul Alemini, si thojnë plesht, vallohi e din. Vallohi a e din nalt. E din shumë mirë. E di qërpikin kër e ke leviz, e di onën kër e ke laku, e din krejt. E ne duhet të jemi të sinqert me kryuasin e tokës dhe të qjellit. Dhe ti merë leje këtoj. Dhe i thua, a dhe na bësh halal? A ka mundësi se është një biset private? Do të merë leje? Nëse merë leje, pastaj, do të ti e ke realizu atë, ke shku si pas sunjetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Urësia e marrjes së lejes për vllavit tënd. Leja e për vllavit tënd që me bisedue, duhet të jetë me edukat dhe ai të jetë razi. Për shembull, thot, a ka mundësi se kam mohabet pak me këtë vllaj? Apo? O i thot, po besy jo, a më në kuqët minjëherë. A di, indrohen pamjet e fitë, dhe thot, ai nuk o razi. Ai, razin të ka dhënë pizorit. Dhe thot, si të është indrohet pamja e ftyrës, dhe thot, ai nuk është rahat. E ne, nuk banë në kësoj mënyre, mund sjell me vlezrit. Tjetra, mos t'ja marrë në lejen me shpatën e turpit. Si me shpatën e turpit? Uj, kemi pak punë, kjo i vajnë me shpatën e turpit. Thot, pa ta shpreh ai çka don, ti vetë ja merr lejen. Ai hala pa thonë, boni bëboni ma pastaj kur dilni pi këtu, boni ma bet, shembul. O këton, ose kur tjeni vetë bisedojni, a bashtash e gjetët me bisedu ju të di me mlona onë shmu? E ti ja merr me shpatën e turpit. Ja thu për para se me thonë ajo. Alloj në rrit, kjo nuk është në regull. Apo, nuk jep hapsir që ajt të jeti qetë, ta kuptoje. Terisa nuk jep hapsir që ajt ta kuptoje dhe ajt të jeti knaqër, dhe thot, po si jo mërë vla, këto sendet i kuptojmë neje, si cili ka halët dhe dertet e veta, edi? E shë prej trokitje së zorit, prej levizje së qërpikve dhe levizje të fitires e kupton se aja është razi dhe i knaqër nëse bisedojnë i di. Se diktor, vetëm aja toni i zonit ka zonë se a është razi, a nuk është razi. Se kur t'jesh nervos, edhe kur si razi dridhët pak zoni, edhe pse folën, e ka të je pak signal, a kupton, të i folë, jo, nuk jam nervos, ama na e ka të trokiqen e vetë zoni. Ka zonë prej zoni që ki nuk është bajtim. Edhe pse thotë si jam nervos? Tregohet zoni. A ke po na e kanë kur ta zonë shgabim? Jo, vallaj, vallaj, jo, jo, o më në to vallaj, të samë si shpejt i nëzër pigojes. Kur ti nëzërës si shpejt, dhe thotë ka diçka këtu. Lëviz diçka këtu. Alloj në rujtë. Po ashtu, prej e di kësashtë, që mos me ngushtu vlovin tonë të ja filon, edhe, bisedon, unë bisedon me këtë vlovin, e, apë në bon halal, a? E di, kjo vesh e ka njës biseden, a kudon, kjo e ka quë, të në tëtë, i këthet, në bon halal, a, inshëlla nuk në këtë shkupton, apo, ty vetëm se e ke këtë shkuptue, ty vetëm se e ke shlusht, a jatë, e ke mundu minën, a jatë do plas, jetash, do plas, jetë, a di, të avenat minën, të reja plas, mas 15 dakika, 20, a mbas 5 vetëve, a mbas 5 muje, e kërdis, a jatë, të na, të pa dupmon, apo, edhe shkon, a i vetëm se e kanë gjithë tash minën. Ty du thot, ja filon, bisedon, atë vetëm se e ke revoltu të tretin, edhe, a na bën halal, inshallah, se kemi pak ma bet. Kjo nuk është në regull. Ose gjënë kohën e përshtashme, ose kërkon leje para prak, ose ju tregonë dhe një bërë një halal lezer se e kemi urgent me bisedu diçka, ashtë të cila nuk ka të bojë me ju, ka probleme private, ka probleme që s'duhet me dit, ka probleme të cilët ju s'ju s'jel as dam, as dobi me dit, kështu nëse na lejoni, që të bisedojmë mirë. Nëse është hapsira me dal, dil. Nëse është hapsira me bisedu ma vonë, bisedu ma vonë. Pse, vetëm se mos t'a shqetsoj shkanë,
Vllavin tan. Sa herë për shemb vllau i tretë ka ndaj të onë studi. Ui ui ui. A qodon ai ka menduar se si për to e ke. Më vjen Allah për këtë shprehje, për këto kemi pa dhe kemi vërrejt dhe shohemi. E këto janë që e mërziten Allah. Sidomos nëse on një vlla pak më i lartë. Ose nëse on një musafir i cili ndoshta ti nuk lidh shumë afërsia, ama problemi është sa e nin veten keq. E nin sikur ona është. Kjo është urtësia e dinit Allah subhanahu wa taala. Në marrjen e lejes për me bisedu di me lanë të tretin onash. Pse kjo? Që mos të realizohet ajo që na tha Allah subhanahu wa taala në surën Mujadele. Apo? Që ta mërzitish vllavin tënd besimtarin. Se kjo prej kujt është? Prej nga ishte kjo nga vinke? Nga shejtani. Zanafilla është e kujt? E iblisit. Pse? Me mërzit ti dhe mu. Nëse atë, nëse ti nuk merr leje për vllavit tënd, apo ke filluar bisedën, pastaj kërkon leje, ti ja ke hap dyrt shejtanit që ta mërzitje të tretin vllahun tënd. Dhe pastaj fillon ndoshta mendimet dhe idejat e këqija sjellën na për kokë, a thumë se kanë për mu. A thumë s'ka diçka. Do thot, automatikisht fillon ta mërzitish vllavin tënd. Nëse i treti e dëgjon kët, jam për shembull unë i treti, dhe fillon mendimet e këqija të vinë në kokën time, atëherë duhet edhe unë me marë masat e sigurisë. Shka? Me thonë e udhë bilahi minë shejtani rajim. Të kërkojmë mbrojtje prej shejtani të mallkuar për shkak mos të arrije atë që don ai. Që të mbërzitet besimtari muslimani dhe të fillon të mendon keq për vllahun e vet. Do të thotë, kja është një këshill prej Allahut, prej pejgamberit alayhi salatu wassalam, që ti ruajm zemrat tona që mos të mendojnë keq për vëllezrit, të njëjtën kohë edhe vëllezrit të kujdesen në situatë, në ulje që mos të jenë shkak dhe sebeb të mendojë keq vllavi jot për ty. Kjo është më rëndësi shumë. Vepra e radhës. Prej veprave që e prishin vllaznillakun është mos dëgjimi i këshillës. Dhe kur ta këshillash, fillon t'i ngushtohet gjoksi. Fillon t'i vjen i natë, me një fjalë tjetër. Edhe mendon se ideja tuja janë këtë në loqë. Vetëm ai është që e qëllon. Jo thot, nuk ka mundësi, për shembull, nuk pretë që ndoshta dhaja e qëllon. Edhe kur t'fillon t'a këshillash, ai fillon ngushtohet. Ngushtohet gjoksi, edhe nuk i knaqë, nuk i rahatëshë me këshillën që ja japë. Urnak dhe model më të mirë e kina për nga merin alai sallatu wasallam. Vinë sahabat, i propozojnë diçka për nga merit alai sallatu wasallam, dhe i këshillon për nga merit sallallahu alai wasallam, dhe ja pranon mendimet dhe idet e tyre, dhe nuk ngushtohet as pak Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Vin gratë te pejgamberi alayhi salatu wasallam, kërkojnë diçka, i propozojnë diçka pejgamberit alayhi salatu wasallam, i dëgjon dhe nuk shqetësohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ju jep përgjigje pejgamberi alayhi salatu wasallam me gjoksin e hapur të tij dhe të ndershëm, i rahatshëm dhe nëse është me i kundërshtu idejt e tyre, i kundërshtoj ke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ja shpjegoj ke. E dini rastin e Bedrit, luftën e Bedrit, kur ka ndalë musliman, vjen njëni nga sahabët, radiallahu anhum, nuk ndalë na shumë gjatë përshkak se nuk o qështja e sirës, historisë, jetës e pejgamberit alaihi salatu wasallam, po si dobi, dhe e kërkojnë prej pejgamberit alayhi salatu wassalam t'ia ndërtojnë një vend ku të rrije pejgamberi sallallahu alayhi wasallam dhe ta përcjellë luftën dhe situatën si shkon. Dhe pranon pejgamberi alayhi salatu wassalam. Vjen ai sahabi radiallahu anhu dhe i thotë ja Rasulullah, a është wahji shpallje nga ana e Allahut që je ndalë këtu, apo është strategji e luftës? Strategji e luftës, dhe nuk o ki vend për luftë. Do të ndrojmë. Sallallahu alaihi wasallam. Ndrojmë pejgamberi alaihi salatu wasallam.
Shikojni vëllezër. Vjen lufta e Uhudit. Pejgamberi alayhi salatu wasalam konsultohet. Plesht i thojnë dëtërim në Medinë në qytet dhe do ta prit në armikun dhe do ta sulmojmë. Dhe pritmi armikun dhe do sulmojmë kur do na jeni në qytet. Në Medinë. Të rrit prej sahabeve vinë te pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe kërkojnë prej pejgamberit alayhi salatu wasalam të dalën jashtë Medinës. Të dalën jashtë Medinës. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dal jashtë Medinës. E pranon idenë e të rive. Sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi alayhi salatu wasalam e dini çdo herë në mëngjes namazin e sabahit, kur e ka qu me falë sabahin, i ka vetë, a ka pa në i kush prej ush andër. Kja komenton për nga meri a.s. Dhe pastaj, kur vjen qështja që të shkojnë për numre të nisën, dhe dalën mushrikat dhe pengojnë për nga meri në Allahun me 1400 sahabe, e pengojnë. Ose për ndryshe, dhe dhezët lufta. Ndale në suluh Hudejbije, bëhot kontrata që jo bëma ato pikat, inshallah dhe të cekë dhe të vazhdojmë në khutbe, kur t'i ven radha, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndalet në suluh Hudejbije. Uthman ibn Affanin e qojnë që të bëjnë bisedime në Mekke. Vënot Uthman ibn Affani, shikojnë i Allah zë qëfar tërbije kanë pas sahabët. Mushrikat e Mekkas, i thënë Uthman ibn Affanit, nuk ka mundësi të hinin qabe, dhe të bojnë i tavaf, asesi. Ti si duash, bon tavaf dhe kthehu. Gjatë kësaj vënesës zgatën bisedimet, se ne nuk qkojnë si ti që shdanë. Zgatën shpërndat lajmi që kurejshët e kanë vrath ma një bëna falit. Kanë të përgëzuarin me gjenet. Kanë një rion të cilët me laqev ju kartë marë e tur prej othë ma një bëna falit. Kanë dhëndrin e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Mlidhët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe sahabat ulën një pemë dhe japën besatimin që kanë me luftu me lehen e Allahut, pastaj e vën dorën mbi dorën njëra tjetrën, pastaj e ndon pejgamberi Allahut dorën tjetër, thotë kjo është dora e Uthmanit. Kjo është se ti shtjen Uthmani radhiyallahu anhu prezant edhe ai ke besatimin për luftë. Shikoni. Vjen Uthman ibn Affani radhiyallahu anhu gjallë, do thot ndërpritet, do thot procesi i luftës. Kto. Uthman ibn Affani i ka thonë ato si dush ti bën tavaf? Edhe ktheu, ka thonë të bëj tavaf para Resulullahit, kjo s'vjen rend. S'vjen rend, unë të bëj tavaf. Pejgamberi Allahut i pari im mos më bë tavaf asesi. S'ka pranuar Uthman ibn Affani radhiyallahu anhu. Kryesora bot kontrata. Pre kontratave në pamjen e jashtme është duke dëmshme për muslimanët. Njona prej tyre o kanë, para me ndatët, nëse një musliman hikën prej Medinës dhe shkon Mekke, të le islamin këto mos më ia kthi pejgamberit Allahut. A nëse një musliman hikë prej Mekës, shkon Medinë, Resulullahi t'ia kthej atyre. A është e drejt kjo? Unë me ta kthi, ti mos më ia kthi. Në pamjen e jashme. Apo? Kjo s'asht, por o kanë një prej kontratës, prej pikave ato që e kanë ba. Dhe kresora i dhronë sahabët, radhiyallahu anhum. Pejgamberi Allah thot, prejni flokët, si prejnë flokët. Prejni kurbanat, si prejnë kurbanat. Hinë në qadrë, në qadrën e vetë, Rasulullahi i mbërzitur. Dhe friksohet që më zbrast në i dënim për shokët e ti. Ummu Salama, grue, për e menqme. Dhe pejgamberi Allah i mbërzitur, dhe i thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam burit të vetë, thot ja Rasulallah, nuk janë ata që këndështojnë urdhrin tanë, por ata janë hidhruar për shka kushtet që i kanë vu ata, por thot dilti there kurbanin tanë, devën tante, thrit e berberin të tishethe e flokët uaja, dhe të shojsh. Del për nga meri Allahot e pret devën e vetë, sahabët atë shpejt si fillojnë të i prejnë kurbanin apras,
dhe i qedh flok dhe sahabët fillojnë të qethin flok, teri sa kanë konë të uprejë ndërmes veti, dhe thot prej shpejtësis duke i therë kurbanën dhe qedh flokët. Shikoni zbatimin? Najherë nuk ka nevoj me folë, najherë ti hini pari, ty qaje rrugën, pastaj tjerët vinë brapa. Këto janë idejt e njerëzive të menqur, të cilët e duan dinin Allah subhanahu wa ta'ala. Omar ibn Khattabi, kur ka ardhë kja, kur ka bërë kja, i ka thonë, ja, Resulallah, po, ata nuk jënë mushrika? Ka thonë, po, ne nuk jemi musliman? Ka thonë, po, ja, Resulallah. Para më të qëfar përgjigje e pejgamberi Allah të sabut, shash një ushtar, po e parashtron piqen pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a nuk jemi ne musliman? A dy kur thotë dikush, pa këtë ngushtohesh, të ngushtohet gjoksi, pejgamberi Allahut ja kthen, thotë po, me qetësi, me rahati, a nuk jenë ata mushrika? Po, mushrika. Terisa thotë Omar ibn Khattabi, thotë ja Rasulallah, përse more e lejojmë nën çmimin e fesë tonë? Shiko, ju se ka muhu, ka refuzu vendimin e pejgamberit alayhis salam. Po i vjen i natë prej shkavit, prej mushrikit. Ai me navu kanon. Po se tolerojmë market. O pejgamberi sallallahu alayhis salam ia qartëson Omar ibn Khattabit dhe i thot: "Kjo është urdhri i Allahut subhanahu wa taala dhe Allahu nuk na humb." Ja Allah. Shiko. Njeriu nëse merr dhe shikon jetën e pejgamberit sallallahu alayhi wasalam dhe ecë pas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ummeti do të jetë top. Derisa sahabët janë kanë kushtu të lidhen ndërmes veti, ka mbri Islami në Kin. Ka mbri Islami në kufinë të Parisit. Ka mbri Islami në Portugali. Portugali, sahabët në Portugali kanë mbri. Ta dini. Sahabët në Portugali kanë mbri. Sahabët në Kipro, që këtu afër na kanë mbri. Sahabët në Itali kanë mbri. Wallahi, Sicilia, ko Sicilia. Kanë mbri atje sahabët. O lezër, në këto në vjen mërzi me sakrifiku diçka për dinin Allahut subhanahu wa ta'ala. Nëse ecmi, wallahi, pas sahabëve të sahabëve, radi Allah në hom, dhe të ecmi për para. Nëse nuk ecmi, do të vuajmë si jemi duke vuajtur. Më i keqi ta vek komën në fit. Më i keqi, më shtremshi. Se unë dhe ti jemi dëpsue praktikimin dhe zbatimin e Kur'anit dhe Sunet për nga merit alayhi salatu wasalam. Jem gjendje një mushriki të rish busqeshje, ndash kur qëkësht ta marsh një dokument, ndash kur qësht në patarin, ndash kur qësht në spital, ndash kur qësht kontrola, ndash kur qësht fakultet, dashkoj i thuaj druzhe, i thuaj zotri, i thuaj kretë edhe pse është ndalueshme munafikit, i thuaj zotri, i thuaj për interesin tënd personal. Kur është çështja me zbatu sunetin ndaj vllavit tënd, të tregosh modesti dhe buzqeshje, nuk ja jep buzqeshje vllavit tënd. A nuk është e vërteta? A nuk është e vërtetë? E vërteta është. Zotri i thuaj profesorit mushrik. Zotri i thuaj atij që kërkunsoj, isha, kura puna e dinit, kura dë puna e fejes, i kusedrojmë njerëzit klas, shtres, ma e rëndom dhe ma e ullët. Allah i në falët. Vjen Arabiju, të për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, e ka për ridajnë e ti, për petkin e ti, ridaj, thonë petku që i vjen për një gjokset e naltë, për një midiset e naltë. E ka për dhe shkun për nga meri në Allahut, fort. Dhe i thotë, o Muhammed, me je prej malit Allahut dhe jo prej malit babës tanë. As prej malit të nënës tënde. Dhe vazhdon kështu e shkum për nga meri sallallahu alaihi wasallam, teri sa është këna qaj. A i shkum për nga meri Allah të ep, a i shkum për nga meri Allah të ep, a i shkum teri sa e u ka borazi edhe ka shkum. Para mendoni me një njeri, me një bedevi, me një arab, me një mushrik, për nga meri sallallahu alaihi wasallam si e lëtë në këtë mënirë, në këtë forë, qëka dë thot ti me vlovin tantë? Qëka dë thot ti me dashamirin tantë? Qëka do thot me një njëri që ke uftu me ta? Qëka do thot me shokun e punës? Qëka do thot me shokun e shkollës? Qëka do thot me vlaun tanë në saf? Qëka do thot me atë e më atë?
vëllezërit tonë mendje masimi u shita. Për kjo njëkon regull. Nuk o mirë, nuk o prej dinit Allahut, së është prej sunet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pastaj të tallmi me vëllezërit tonë, të bëjmë hajgare me vëllezërit tonë, Allahu subhanahu wa taala thotë ja ju elidhina amenu, la yaskhar qawmun min qawmin, asa an yakuna khairan minhum. Jo, o ju besimtar, mos tallët një grup për një grupi tjetër, se ndoshtë ata janë më të mirë se ju. Ku e din ti? Ku e din ti se në çfarë grade, në çfarë peshë është Allahu subhanahu wa taala? Pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar që nuk do të hyjë në xhenetin Allahu subhanahu wa taala kush ka një grimc të vogël prej mendjemallësisë. Allah i na rujt. Prej veprave të cilët e prishin vllaznëllakun, kundërshtimet e shumta në vepër, në fjalë, në dëshira, mendjemallësia dhe ashpërsia. Prej veprave të cilët ta lidh vllazni llakun dhe forcohet safi, forcohet shoqëria dhe dashamirësia kur të kanë cilësi të përbashkëta apo tabihate që i përngojnë njëri tjetrit. Shpenzat si pas lloj të vetë që janë ato me çat lloj rinë. Shpenzat, si pas lojt, ato me lojnë e vetri, nuk rinë me lojt tjetër. A ke pa në herë sora me nejt me gullup? Ha? A ke pa shqiponja me nejt me zok? Jo. Malik ibn Dinari thot, nuk ka mundësi dy persona të kenë një shoqëri, një jetesë së bashkët, vetëm se njëri nga ai i kanë cilësitë e njëri tjetrit. Do të i përshtatet. A keni pa ai informatikës, shoqërohet me ato të informatikës. Ai mjekësis me të mjekësis. Majstori me majstor. Zdrukthari me zdrukthar. A keni pa edhe kerat nëse ka BMW, tjetri ka fiqë që i zbon më abetish me ta. A nëse ka BMW, thotë sa kualka, sa krehen, sa PS, a i ke vu të shqip, ja ke qëllu të shqipin, si të ashtë që ka Mercedes. A i që ka Mercedes, bisedon për Mercedesin. A i që ka për Golf, bisedon për Golfin. Dhe dhe cilësit, si t'janë. Se nuk ka mundësi, se ti nuk lidh asë një send me to. E për këtë arsie, duhet njeriu që të jeti kujdeshëm. Nëse janë tabihatët të njësoj, ato e qojnë bashkë. Nëse nuk janë tabihatët njësoj, prishën, s'mundësh, se nuk përputhët, nuk lidhët, nuk shfaqësohet kërkundi. Thot, hoxha këtu Allahu më shëroft, edhe shpërbleft, thot, a ke pa saher, kaderën, paprit, a, je taku me dikan në udhtim, apo në rrugë, e ke njoftuar për shkak një shoku tanë që e ke. E ke njoftuar për shkak të shokit, jo se e ke njoftat, për shoku jote ka njofat, tretin, katërtin. Ke vurëje se najherë, të të shoku i ri, është akrabi lejke minë al-kadim, ma i afër të ti se sa i vjetri. Pse në thonë, për shkak se ana shpirtrore i bashkon, ajo të kuptuarit i bashkon dhe idet i bashkon. Ti realitet i e njoftu shkak i një shokut. Apo, por, qka e boni ki i riu me konë ma i afer se i shoki ma i vjetër? Ashtë ana shpirtrora? Ashtë ana të kuptuarit? Ana e të menduarit dhe idet? Kur jënë këta, atëherë gjenë një mirë kuptim dhe vazhdon dashuria. Prej veprave që të vazhdoj kjo dashuri edhe mos të rënohot, ashta që të jesh i but dhe mos të kundërshtosh çdo send. Ti kundërshton diçka, ama kundërshton ati ku kundërshton Allahu dhe pejgamberi. Do thot, unë muj me kundërshtoni vla. Nëse e shon në çështjet fetare, shkelen ana fetare, shkelen parimet fetare, atëherë të kundërshtoj.
Të risa ty pi Coca-Cola, unë e pi Fanta, pse të të këndushtoj? Kjo dëshira jote. Të risa ti ke qef me vëzit BMW, unë kam qef me vëzit Fiqe, Volkswagen, atër pse të të këndushtoj? Nëse ti mba një telefon të një loj markës, e kjo tjetër mba markë të tjetër, pse të këndushtoj? Kam pas di shok nërsar kërë të koshin u zinshin, se cili është maj mirë, a Samsung i iPhone-i? Gjdoha, këtë thuj Samsung e thuj iPhone-i. Po dhe shmirbe, cilët ju jep profit iPhone-i dhe Samsung-i tas njën. Po pëse mora qaj një kryen, ser kur zatek një zini, jo iPhone-i ko këto dopsit, jo Samsung-i ko këto dopsit, jo me konë që që i Ford, Samsung-i nuk prodhon gjdo muj, iPhone-i është i Ford në herën matë mund, po gjallë në odhën marë juve një euro, një dolar s'jo inë gjepo, hëtë morë shka duen në të bajnë ata, aj që hëtë interesant ti, aj që të shërben ti, cilë i mjetë shërben ma mirë, dhe e shetë që janë favorin tanë, që atë mjetë përdore, more? Dë thotë, unë tash, të lindi një ftohtësi me vllovin tëm për Apple dhe Samsung, për Android, po s'u kanë lënë mend, more? Unë, lindë ftohtësia mes mum dhe teje, nëse të shoh në zvarriqen e sunetit të pejgamberit alayhiselatu vesselam edhe në mos përkrahjen e zbatimit të sunetit. Këtu po. Kur të shkelen normat fetare, atëherë, e tiri sa janë çështje të dunjës, nuk prish punë as pak. S'ka dert. Ti e hamish në dhisa, e hamish në lopës, s'ka dert. Ki e ham me vjon ai pavion gale madhe. Dëshira ti mora, qefi ati është. Për kësë gjona, jo. A më nëse i përzysh, pëse ha në ty, po mirë unë e dëshirajme. Edhe a i fillon gradualisht të të hecë mone, kjenë në haje për më përzijet, edhe në veshje për më përzijet. Dhe thot, kja nuk është në regull. Prej veprave që shtohet dashuria u lezar, ashtë modestia e madhe, dhe butësia me vlezrit tuj, ullja e vetës me vlezrit tuj. Allah subhanu wa ta'ala, thot, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum. Ya Allah, Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, dërguari i Allahut, walladhina ma'ahu, dhe ata të cilët ishin me kan me Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sahaba, ashidda'u 'ala al-kuffar, ishin të ashpër ndaj kufarve, ruhama'u bainahum, të mëshirshëm mes veti. A ju duket si janë ndrum duket pak? Senat? Kur është puna me vllavin tëm, ja tregoj muskujt dhe ja ngrit i zonin. Kur është puna me atë petkon dhe stajonin dhe dragin dragicën, të ja gjojmë një gjutë për bashket. Aha, me to mujsh me dragin dragicën gjutë për bashket, apo? Me gjonin edhe me gonin edhe me kujdi me qka, mujsh me gjithë gjutë për bashket. Me Abdullajn dhe Mustafën dhe Ahmedin, së më po gjonë gjithë për të ashtë. Je egrë, stakë fërë Allah. Allah të bashkruan të kalzan. Ja ju e ledhin amenu. Ma njerë të admin komandinihi, fesofi e tillahi bikomin, ju hibbuhum o ju hibbune, e dhilletin alel mu'minin, e izzetin alel kafirin. Ho ju të cilë këni besuar Allahum. Kush ban rridë dhe kush këthejt prej fejës të Allah subhanu wa ta'ala. Fesofi e tillahi bikomin, Allah ka me pru njerëzi pas juve. Ju hibbuhum o ju hibbune, i dënë ata dhe i dalë, e duan Allah subhanu wa ta'la, e dhillet e nëllë mumin, janë të but, janë të ullët, janë modest me besimtar, janë krenar me qëfart. Kështu Allah subhanu wa ta'la në dhe. Allah subhanu wa ta'la. Surët Maide 54, surët Fete 29 i keni. Njëri jo, duhet të ketë edukat, duhet të ketë sjellje, duhet të jetë i lejt, duhet të jetë modest, me vlau në vetë, ta largon me ndjemalsin, me ndjemalsia, e gërsia, ashtë që të hum vlezrit tuj, ashtë që të largon prej të drejtës, ashtë i cili të mëson. Për këtë arsia, gjdo njën nga nesh duhet të i kujdeshëm. Se, prej veprave që ban vlaun e vetë që të largohet, kur ti të nton të tregosh me ndjemal dhe vlaut tanë, të nton ti të regojsh se ti e maj aftësaj, apo ti të regon se unë jam për filan kabiles, apo unë jam kam filan diplome, po se doj unë e filan, apo unë kam filan aftësie, apo unë jam prej Evropës, apo unë jam prej Amerikës, apo unë kam pare, apo unë kam pozit, unë kam post, unë kam karjer, unë kam këtë,
Unë jam maja, këto janë prendetimet ignorancës. Këtë janë ignorancë, këto në dinin Allah, subhanu wa ta'ala. Për këtë, thotë ki hoxha, ke kujdes vla jem. Vla jem në islam. Mos të nëmbashtroje farefisnia jote. Do thotë, fisin që e ke. Pozitën që e ka fisijat. As vendi jotë ku jeton. As pasuria jote. Gjithë këto janë gjërat të ignorancës. Po për fat keq, najherë ne mbashtrohemi. Kur dikush na nderon, kur dikush na respekton, kur dikush të vlerëson, dhe vjen shejtani nga kjo derë, kjo është prej hiljeve të shejtanit dhe të shtinë në kurth, duke menduar se ti ke bën një autoritet edhe ke bën një pozitë të cilën ti s'ke nevoj për askan. To janë hilet e shejtanit, janë kurthat e shejtanit të cilat i bën njeriu. I bën njeriu duke menduar se për një me ai të ka dhonë ti këtë pozit edhe këtë autoritet. Kjo hile se si të të humbje shejtanit. Ne e pamë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka pranu këshillat e sahabeve dhe i ka marrë. Por ata janë kanë që e kanë dasht pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Por një të nko, ti du t'jesh besnik, du t'jesh i vetëdijshëm, se najher edhe ka mundësi të jetë këshill, është në kurthën tënde. Të shtin në kurth, e ti du t'jesh i vetëdijshëm. Keni dëgjuar për Ibn Al-Kamiun? A ka dëgju dikush për Ibn Al-Kamiun? Kush ka dëgju në të ngrenë në dorën? Ibn Al-Kamiun, a ka dëgju dikush kush është? Po ja të regoj. Edhe pse di që i do i din, po se ngrendore. Nani, s'ka dërt. Ibn Al-Kamiu është kënë këshitari i mbretit, i cili ka bashkëpunuar me shijat, me qafirat, me tatart, për merzu pushtjetin e Ahlusunetit. Gjdoar kur ka artë e khalifja, e ka këshiluar khalifën ka e prapa. Se knejna ka bo kontrat me tatart, knejna khalifës do t'ja khalifi muslimanve. Ska nevoj në kufinin knejna me vu shumë ushtarë. Shumë numri madh i ushtarëve. Edhe numri madh ushtarëve duhet përgaditje, duhet ushqim, duhet ndrim. Edhe kjo lodhje për shtetin është. Ajo ka mendu, ka thonë mirë, se ka mendu që është besnik shumë. E pak se numri në ushtarëve. Gradualisht basnikohet, thotë, nuk ka nevoj të blenë armatim të ri. Ta pasinve, herët. Gradualisht e bindën, nuk blejnë armatim. Pastaj të e thonë që ushtarë tonë ne në khalifat, njeve në tutën kretë, s'ka nevoj ushtarë tonë bëjnë ushtrime. Ushtria, regullisht do tjetë në gjendë e gashtë dishmërie në gjdo aspekt. Në përgaditje fizike, materiale, informacione, do thotë nivel do tjetë, 24 saat pa gjumë. Kitë që ka bo, e bje ul numri në ushtarëve në kufi, e ul stërvitjen, e ul armatimin, e ul teri sa ushtarët e ka një vetën e vetë ma dopë se njërët e thjeshtë. Teri sa ushtarët ka thonë, a kjene një 5 dinarë me mi dhonë? Teri sa komandantat s'kan pas vlerë, kanë hinë tatartë mbrenda në Bagdad, ajo të ju këci që qek, të ju kënue, kur bje shigjeta prej dritarës e vret këngëtarën bje para khalifës, hatere kupton që hasmi kam rinë shpi. Kjo është prej trahtis hawana, trahtarve që ja kanë bën shtetit të abasinjëve të muslimanve. Shikoni, në emën duke ja pas dertin khalifës, se shumë investim, shumë hargjim, shumë sen, a anën tjetër duke bashkëpunuar me tatarët, që vetën të dëpsojnë shtjetin islamë dhe realitet, karaj. Karaj? Këto na mos flasë në për poezi që i kanë shkrujt, a këto në që shmi friksu, mos folë në për kuajtet të tarve që kanë shkrujt, mos folë në mosonë, tëri sa ushtarët, o vlazni, ushtarët i kanë detiru me ndreq ura dhe rrug. Ushtarë i sopër me ndreq ura dhe rrug. Ushtarë i o për mi pasë si të pes banka, mi rrujt kufin të Allah, subhanahu wa ta'ala. Me rrujt vendin e islamit. Jo me qelë ti rova, me qelë ura dhe me qëtru asfalt. Shikojni, po kjo është të konë këshila Ibn Al-Kamiut, se si ta dëpson shtjetin, dhe ka dëpsu, duke i besu khalifja,
Lusëm Allahun subhanu wa ta'ala që Allahu të na vetëdison. Na ja, varët kush pëshilon, duhet marrësh të ti meditojsh sendet, ti kuptojsh se a është kjo në favorin islamit e lusunetit, apo jo, nëse është, ja merë, e shërë që së është, ja këthe mbrapa, dhe kështu lusëm Allahun subhanu wa ta'ala që Allahu të na ban prej tyre të cilët kujdesmi në çdo aspekt që të ruajmë vllaznëllakun, të forcohet vllaznëllakut, të kenë ngrohtësi. Inshallah, vazhdojmë me pika të tjera, si të kemi gjallë javën e ardhshme. Allahu ju nderoft, Allahu ju shpërbleft. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.